Shikues të nderuar, do të vazhdojmë pjesën e debatit në studio, në magazinën informative RTKLive. Roli opozitës në vend është tema me cilën do të diskutojmë me të ftuarit tanë në studio. Me mua në studio është Sali Zyba, deputet nga Lëvizja Vetvendosje, dhe Besa Baftiu nga PSD-ja. Mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjetëm. Faleminderit për ftesën. Biseda do tani jo vetëm në kuvend, po dhe me aktivitetet e sajna si subjekt politik opozitar, ka një angazhim të shtunë në raport me zhvillimet për cilat si opozitë konsiderojmë se këtë qeverisje, për faktin që jemi opozit, jo vetëm roli mbikëqyrjes dhe kritikave për opozitës, si opozitë në këtë rast për qeverinë, po jemi aktiv edhe në avancim çështje sidomos interesat e qytetarëve, qoftë mes grupeve punëve që janë në komisionet ndryshme parlamentare, qoftë si aktivitete, qoftë në ato simbolike si subjekt në rrugë, në institucione tjera apo në fusha tjera që mbulon, qoftë qeveria, qoftë mekanizma shtetëror për cilën Vetvendosja edhe si kritika apo si alternative ka për sistemi opcion. Zonja Baftiu, sa i përket PSD-s, ndryshe nga dy partitë opozitare, LDK dhe Vetvendosje, megjithatë PSD ka kushzuar nëpërmjet formave të ndryshme, sidomos me miratimin e buxhetit të vendit. Cili është roli tash tutje i PSD-s? Do vazhdojmë këtë formë? Roli i Partisë Socialdemokrate ka qenë një opozitë konstruktive, ashtu siç e thatë edhe ju. Ne kemi përzgjedhur një mënyrë tjetër të opozitës, sepse ne kemi menduar që duke qenë shumë konstruktiv sa i përket angazhimit tonë në kuvend, duke pas parasysh se ne si opozit, po jo vetëm PSD-ja, po sikurse edhe VV dhe LDK të ishmi të bashkuar, atëherë me numrin që e kemi të deputetëve në opozit, si opozit do të mundim të drejtonim punën e qeverisë. Duke marrë parasysh se shumë ligje, apo projekt ligje që na i sjell qeveria, ne me votën tonë ose mund t'i kthenim qeverinis, mirë po edhe mund t'i ndryshonim, duke di se sikurse edhe në komisione, mirë po edhe në seancën e Kuvendit të Republikës Kosovës, numri i deputetëve opozitar shqiptar është më i madh se sa numri i pozitës. E dim se opozita i ka 58 deputet, ndërsa pozita i ka 48 deputet shqiptar. Edhe përjashto këtu edhe deputet që vinë edhe nga pakicat, mirë po duke përjashtuar edhe listën sërbe. Prandaj me këtë numër të madh të opozitës, unë besoj se ne si opozit kemi mundur të bënim shumë më shumë se sa që kemi bërë deri më tash. Për këtë arsye PSD-ja e dini kemi vepruar në atë mënyrë që çdo herë kemi qenë prezent në seanca, kemi votuar për ligjet apo projekt ligjet që ka sjellë qeveria që ne kemi menduar se edhe përputhen me programin ton politik, mirë po edhe janë në të mirë të qytetarëve të Republikës Kosovë, ndërsa nuk i kemi votuar projekt ligjet të cilat kemi menduar se nuk janë në të mirë apo janë në dëm të qytetarëve. Një shërim për gjithë shikuesit, unë kam ftuar këtu edhe përfaqësuesit nga Lidhja Demokratike e Kosovës, megjithatë nuk kanë qenë të gatshëm që të vinë dhe të diskutojnë në këtë studio. Zoti Zyba, megjithatë nuk kemi një opozitë të bashkuar. Pse? Nëse e kërkojmë pse është përgjigja, fakti që kolega e deklaroi se kemi zgjedhur një opozitarizëm tjetër, nën kupton që nuk është opozitë. Në faktin që nuk je opozitë e bashkuar, je diçka tjetër, ose kalkulon, ose je në këtë rast paterisë shprehjet që përdorim në zhargonin tonë politik. Kështu që domi i madh opozitarizmit është t'ju bën çet fushë, nuk e ka një qëndrim unik, sidomos në qëndrimet që janë përcaktuese. Momenti më adekuat që si opozit ke momenti i aprovimit të buxhetit. Në mos aprovim të buxhetit në formën unike të opozitës, kjo qeverisje minimumi do duhet të vetë shkarkojë. Nëse jo dhe forma tjera të rrëzimit me numrat për cilët jemi secili të vetëdijshëm që mungojnë një numër në deklarimi të hapur ose forma të votimit të mbyllura në kuvend për cilën do të realizonte këtë qeverisje. Andaj kjo shkaktari dihet edhe aktorët kryesorë në këtë lojë dihen, është mënyra e bashkëpunimit të një subjekti opozitar, pavarësisht numrave sa i ka, po mjaftueshëm këta numra janë vendosur në funksion të qeverisjes, për cilën nuk e quajmë opozitarizëm veprimet e tyre, se janë funksion, qofshin përmes kriterëve, qofshin përmes kushteve, në formën që e vazhdojnë këtë qeverisje. E ilustroj me shembullin konkret, nëse me kushtin që e kanë vendosur subjekti opozitar të hiqet një ministër i një dikasteri, këtë rast, pavarësisht etnisë, po për shkak skandaleve,
me qenë se është e arsyeshme edhe kërkesa, po jo pretekst edhe jo kushti, sepse kusht do të duhet ishte qeveria rrëzimi sajna. Edhe kemi arsyet mjaftueshme, kemi një skandale për cilat do të duhet në funksion të rrëzimit së qeverisë, jo të vazhdimit mandatit. Me kërkesën dhe me vazhdimin e kësaj qeverisje është e pavlefshme ose jo mjaftueshëm rrëzimi i një ministri për faktin që i vazhdohet mandati një qeverisje të dëshmuar. Kjo ka qenë edhe kërkesë e vetëvendosjes për heqjen e Rikallës nga pozita e ministrit. Po gjithsesi, jo vetëm si kërkesë ka qenë forma proteste edhe para prak, edhe të ministrit para prak, po kjo ka qenë një kusht në moment caktuar, në një ecje, në një fillim të punës një qeverie, ndërsa dëshmi, skandale të tjera do të duhet ishin në funksion të rrëzimit të qeverisë, jo të përmirësimit, korrigjimit për aq sa kemi rolin opozitar. Kjo është edhe minimumi i një angazhimi të përbashkët të subjekte politike. Unë mendoj që ka hapësinë ende për me bashkëpunu, sidomos të qëndrimet në përputhje me rrëzimin e kësaj qeverie, sepse momentet nuk janë të humbura, gjithsesi nëse është humbur një moment të votimi i buxhetit, nuk do të thotë që seancat e radhës cilat do të qoftë mos me pas ose mënyra të tjera të organizimit, sidomos të ftesat e sinqertë të subjekte të tjera ose të deputet për cilët ata do duhet ishin në funksion të një ndryshimi që e sjell dorëzimi i kësaj qeverie. Zone Mafi, do ta marrim përgjigjen tënde, vetëm do të lidhemi drejt për drejt nga qeveria e Kosovës, kemi kryeministrin në një konferencë me gazetarë. Normal që politika i ka fajet, edhe unë kam faj, kushdo që ka pas përgjësi, kasha, kemi faje. Edhe mënyra me ndryshu këtë gjendje është me qenë që ma sinqert ndaj vetës pra, edhe mu përballë me gjitha ato që nuk janë rregull në vendin tonë. Dhe vetë një mënyrë është aja. Faleminderit. Kryeministër, përshëndetje, drejton Siqeca nga Top Channel. Vazhdimisht po e potenconi që qeveria është punëdhënësi më i madh i Republikës Kosovës, gjithmonë po i referohem edhe pyetjes së kolegës time pak më herët. Ne e dim të gjithë që punëdhënësi më i madh kur është qeveria është vetëm në vende diktatoriale. Kur do të merreni seriozisht me sektorin privat ku pa modesti them që gjysa dhe gazetarëve që janë këtu punojnë pa kontrata me kushte të mjerueshme të punës dhe gjithsesi me paga super të ulta. Keni rrit pagat, vazhdimisht merret konsolidimi i sistemit në sektorin publik. Kur do të merreni seriozisht me sektorin privat që t'i angazhoni inspektorët që të kontrollojnë këtë pjesë? Se gjithsesi sektori privat është punëdhënësi më i madh. Faleminderit. Faleminderit shumë. Në ekonomia jonë është e re, edhe përvoja jonë në sektorin privat është e re, pra jemi në fillim si ekonomi. Ne kemi një dialog tripalç që quhet punë dhansh, punë mars, edhe sindikatat. E para që menoj që do të ndodhë në një tarme jo të lartë, do të jetë shqyrtimi pozicionit rreth pagësh minimale që do ta përmirëson gjendjen beshoj. Pastaj është edhe një dialog ma direkt me sektorin privat, mos ta quajë një kontroll, po një dialog ma direkt që të ndryshojnë pra parametrat në sektorin privat, jo me qëllimin me dëmtu sektorin privat, se vetëm ata e bojnë krijimin e vlerës re në ekonomi, po me qëllimin me kriju pra një marrëdhënie më serioze në punë, një marrëdhënie trepalçe më serioze, punë dhansh, punë mars, por dhe palat e sindikatat. Po e dim që gjendja është e rëndë në sektorin privat, pra jemi, se dhe na jemi njerëz dhe rrethohem prej njerëzve. Kryeministër, Arbisa prej Kallëzopikam. Kemi parë deklaratat e ministrit jashtëm të Serbisë, Ivica Tagjić, që ka thënë për një ndërhyrje të mundshme në veri, si i komenton këto deklarata, po ashtu edhe mos reagimin e Bashkimit Evropian për deklaratat e tij, pasi që siç dihet BE-ja vjet kishte reaguar për Daud Haradinaj për deklaratat tendencioze. Këto do të thotë edhe në Serbi shohim që në disa zhvillime atje të mbrëmshme, edhe i ndëgjojnë nga njerë që i lidhin me ne, me Prishtinën, në mënyrat ndryshme. Që thëmë të jetën Prishtina është në telashet e veta, asë kem kapacitetin, asë luksin me ndikuna në zhvillimet në Serbi, asë me përkra opozitën, asë pozitën, edhe na keq përdorin realisht, atje pa nevoj. Pastaj edhe këto deklaratat shumicat që gjoja po rrezikohet verive populli serb, janë njajta, janë për ato zhvillimet e mbrëmshme që i kanë atje. Unë mendoj që na nuk kemi ndikim, as influencë, as nuk kemi si me ndikue në proceset në vendet për rreth, as që ndo vend realisht për rreth.
edhe apelojmë të zyrtarët e Serbisë pra që çështjet e mbrojtshme pra në Serbi të trajtojnë vetë, po dhe ne të na lojnë të kryjmë punën tona në Kosovë pa ndërhyrje. Edhe mendoj që edhe instancat e BE-s dhe instancat tjera duhet ta kërkojnë këtë gjë. Duhet të kërkojnë Beogradit zyrtar që të mos e përfshin Kosovën në proceset veta të mbrojtshme, qofshin elektorale, qofshin të trazirave, protestave, sepse nuk ka të bëjë me fare që jemi ndërlidhur me këtë. Mi thonë Prishtinë që me thonë kryeministri i Kosovës ose dikush, në të lashet që kemë s'kona vjen men për Serbi realisht atje që kanë punë ata, na kemë të lashe ballë dhe kemë tema ballë dhe fare që jemi të involvuar në asnjë mënyrë në çfarë do procesi në Serbi. Serbi në mbrojtje po punojnë ato që ndodh atje. Borim Zari që Radio Televizioni stanje, po ndalim të dialogu me Serbin, përfaqësues ndërkombëtar thonë që e fundit ka edhe ambasadori gjerman thotë që Prishtina do të ndërmarrë hapin e para për të vazhduar dialogun duke ritheksuar në pezullimin e taksës. Cili është qëndrimi juaj, a do të marrë Prishtina hapin e parë në këtë proces? A u rikthyma të tema e vjetër. Tash na jemi pas stuhis, jemi të kalkulue dhimbjet që na ka shkaktuar kjo temë, pra tema e diskutimit të territoreve të kufive të taksës, mendoj që në temat kalumesh. Mendoj që do të shohim ka ardhmja ato që thash që të kërkojmë për BE-s edhe Serbia dhe ne, Kosova, një proces më definum për antarësim BE, edhe ajo është ndihmesh edhe për ekonominë tona dhe për rajonin. Nuk është mirë me qitë kushte njëri tjetrit. Kosova dhe ashtu ka plot sfida dhe nuk mundet me qenë kurzume. Pra nuk mundet Kosova Kosova pret ndihmën e gjitha palëve që të vazhdon dialogu dhe apelojmë që dialogu të vazhdon, por të mos ndërlidhet me një vendim qeverisë të rast tarifën. Kryeministër Leonora Vrbatoci, RTK. Dje ambasadori i Britanisë së Madhe Roli dha kritika për institucionet e Kosovës për sa i përket punësimeve mbi baza politike dhe partijake. Ai në fund fjalimit e parashtroi edhe një pyetje nga i cila në fakt nuk mori përgjigje, një pyetje drejtuar gjithë krerëve institucional dhe tha se çfarë mesazhi po përçani me këto punësime. A mund ta dim përgjigjen, cili është mesazhi që jep Kosova me këto që të paktën këto që kanë dalë ditëve të fundit, punësimet e fundit? Do të mund vjen mas pari falenderoj Britaninë e Madhe për programin për rekrutim. Është më mirë se ekziston ai program, sikur të mos kishte ekzistuar, gjendja do të ishte më e keqe. I kemi disa vështirësi në proces. Ja, për shembull, unë tash është risi punësimi i disa të rive ose të afërmve, qoftë me mua, qoftë me aleancën. Tash po foli pak a shumë diçka që sinqert po them këto mas pari është parametra, nuk duhet me fol kështu. Po aleanca ka një besim rreth 10% të popullit të Kosovës. Në zgjedhjet që shkuan, tash na thonë që e kemë rreth 16 në këto hulumtimet e tashme. Por në misione ndoshta as 1% s'përfaqësojnë. Në misionet vendit. Ju siguroj këto. Merrni njerëz që lidhen me aleancë. Nuk përfaqësojnë 1%. As në kompani publike, as kërkon. Mirë po, kjo nuk do të thotë, që na kemi qenë në opozitë, s'kem përfasu kërkon që me kalu në situata abuzive, ose me keq përdorur pra ngjajshëm si ka ndodhur deri tani. Edhe e mirë pres kritiken e ambasadorit të Anglisë, të Mbretërisë Bashkuar, se e meriton në dhëna atë kritikë, sikurse të plot tjerëve, po habitna me do që e kanë kriju që të gjendje, që po punona ata me nashit moral, nuk është mirë. Plot jemi, krejt spektri politik. Kush është i politik që s'ka dhënë kësi shembull në kalumen, nëse ka ju thuni, nëse ka dikush, unë e di që gjithë ku ju ka. E unë nuk nuk naqë dhe nuk jam për këte. Që thënë drejtën e përmeni ambasadori Enis Berisha mu do këta 7 herë, unë njoh kolegë të aleancë që kanë konkuru 100 herë në 12 vjetë. Edhe kanë pas fakultetet kryme mërënë dhe jashtë venit, ekspert. Jo si të aleancës, po si të Kosovës, unë udhëheqi qeverin që është PDK, LDK, Nishma, AKR, Srpska Lista, çdo gjë mas pak kjo është AKR.
Urda? E thash nuk është parametër. Edhe nuk du me kriju nuk du me kriju këshe ta quja ashtu kriteresh, po është kjo është e vërtet, domethënë. Edhe kundër abuzimeve, jam kundër këtyre abuzimeve, qofshin të afërm familjarët mi, qofshin zyrtarë të aleancës, jam kundër. Megjithatë, njerëz ma diskriminuar që kanë ekzistuar për një vend pune, sidomos në sistemin publik, janë njerëz të akës. Edhe shumica këtyre kanë kryer shkollat mira dhe njerëz sot me punu. Po që për shembull në zyrën teme nuk është kështu. Diku ne kemi një donik, s'dia donika këtu. S'ka të bëjë me aleancën. Është në zyrën e mediave të na të kryeministri, staf civil. Kemi staf politik që kur se kon aleanca, s'ka të bëjë me aleancën. Ju dini donjetën zëvendshën e qeverisë, nuk e di për kënd ka votu as haras kom rime e fyt. Pra nuk është një praktik që po doj me legjitimu, ama me i dhanë një goditje dikuj nga ata që e kanë pru gjenjen këto, moni, ata që se kanë pru gjenjen këto, falenderit shumë, jo me leje, nuk ama që është e hishme, falenderit media, falenderit shoqëri civile, falenderit ambasada, falenderit shumë, edhe kjo është dëshmijeve dije shumë, edhe vjen mirë që është to. Veç kursene, ju që e keni pru Kosovën këtu, që edhe one, pa e kom shtirë me o shpjegue, ose me ndërhy, që kryetari qeverisë nuk mërin, me ditë ku shëhin posët në punë, ose dikun tjetër. Po e kom shtirë me nërmarë vefrime, që fa do natyre qoftë për shkak të standardeve që i ka kriju Kosova 20 vjetë. Zhida me punu shumë mu përballë me këto defektet gjithna. Shqiqa, këja për fat keq për e vazhdan një tradit jo të mirë të vendit tonë, e du të ndryshan. Kosova, së bashku. Shqiqa, ja fërmena ndryshimin. Që aty kam fuqin nëse kapaciteti e një kryetarit qeverisht, në një qeveri që farë dhe që unë, heterogene, unë e këmë bëj me praktika me njerë që vendosin në emër sistemit. Shumica këtyre njerëzve në sistem nuk janë të mi, edhe unë që jam polici tyre. Po unë kam kaq hafësi vefruse. Po e janë në zyrën time, të kryetarit qeverisht dhe shifti kush është. E do të vërtetoni që s'është kjo praktikë. Aty kanë hyrë njerëz që kur një s'kom një, s'kom ditë për ta, dikush e aleancës s'ka ditë për ta. E mirë po, në nivellet caktume, për shembull, që shembull i postës, si shpjegohet kjo që mundu me kuptu edhe vetë. Ata kanë lyp dyrë qelë, njerëz të ri, njerëz që dojnë punë, i vend punë. Ja ka qelë posta derën, pra ta gjonë numër më të madhë, ja ka qelë posta, po se në pastrim, kemi në pastrim, në ndërmarrim pastrimi. Në rregull ajo është në derë me shku me punu aty. Po imagjinoni dikush që dorëzohet e lyp një vend pune, e gjan dikone. A diçka është droja jeme. Droja jeme që im ka ofendojmë ndonjëherë që mundet që edhe jem ka i ofendojmë se ata janë pizojë shkojnë me lyp një vend pune, nuk kanë shku këtë për qefet, tonë kanë interesa si këtë qytetarët e vendit, ndërsa ata që e kanë kriju gjendjen, nuk janë fort target i kësaj, edhe ashtu nuk e ndryshojmë gjendjen fatkeqësisht. Aleanca, PDK-ja, vetëvendosja, LDK-ja, zdi kush ja. Do në të gjithë, fatkeqësisht për ne. Besek Tahiri, Klan Kosova. Ty e ndryshujem. Jemi rikthyer në studio për të vazhduar debatin, pamë dhe konferencën e kryeministrit pas mbledhjes së qeverisë. Zonja Baftiu ishte fjala për ju pasi që zoti Zyba realisht tha që PSD është patëricë për shtetin në farë forme. Nuk është hera parë që ne dëgjojmë këtë epitet që na vëhet neve si PSD, jemi mësuar tani ta dëgjojmë në vazhdimsi që nuk do duhet të ishte, sepse edhe ne jemi opozit. Ne nuk kemi shpikët mënyrë të opozitarizmit. Kjo mënyrë e opozitarizmit, si që të ka në fillim opozit konstruktive, e kanë shumë shtete të demokratike, më demokratike në botë, dhe në këtë mënyrë, derisa na nuk I kemi numrat të mjaftueshëm që ta rrëzojmë qeverin, normal që kemi përzgjedhë këtë mënyrë. Ne, si PSD, kemi mundësuar që rikallo të shkarkohet, ndërsa me sa ju kujtohet, Kuvendi Kosovës ka pas një debat apo një rezolut, një ku është debatu fillimisht dhe prej atij debati ka dalë një rezolut ku është kërkuar të shkarkohet ish ministri Rikallo. Mirë po një gjë e tillë nuk ka ndodhur, duke pas parasysh se edhe vetë deputetët të cilët e kanë kërkuar apo e kanë iniciuar këtë rezolut nuk kanë qenë të pranishëm në sallë në momentin kur është votuar për shkarkimin
ish ministri Trikalla. Prandaj, ne e kemi bërë të mundur që një ministër i cili nuk ka qenë fare funksional, një ministër i cili është udhëhequr për direktivave të Beogradit, ne kemi bërë të mundshëm që ai të shkojë në shtëpi. Po ashtu, sa i përket reformës pensionale, ju e dini shumë mirë që pothuajse 1/3 e buxhetit tani shkon për mënyra të ndryshme të financimit që i kemi, skema të ndryshme të financimit sa i përket skemave pensionale dhe sociale. Ne si PSD jemi bërë pjesë e këtij grupi, e udhëheqmi këtë grup, e udhëheq shefi grupit parlamentar Dardan Sejdiu dhe në këtë mënyrë ne po punojmë për të mirën e qytetarëve. Ka kërkesa të shumta të shumë qytetarëve, sidomos për ligjin për skemat pensionale të financuara nga shteti, që siç dihet është një ligj diskriminues, neniteti i këtij ligji është diskriminues pikërisht për një numër të madh të qytetarëve të cilët janë larguar nga puna në kohën e okupimit serb, ndërsa i favorizon qytetarë të cilët kanë punuar në kohën e okupimit serb. Në këtë mënyrë ne po mundohemi që gjëra të cilat janë në të mirë të qytetarëve t'i çojmë përpara deri në momentin ku ne si opozitë, nëse ne kemi një strategji, sepse ju siç e dini ose e dinë qytetarët që opozita tjetër, VV dhe LDK kanë punuar ad hoc, kanë ardhur te kuvend, kanë dalë prej kuvendit, nuk është që e kanë bojkotuar kuvendin. E dini fillimisht e kanë bojkotu kuvendin, më pastaj në disa seanca kanë ardhur, në disa kanë dalë, në disa ligje i kanë votu, ka ligje për ta që janë të rëndësishme, ka ligje që janë të rëndësishme, për neve gjitha ligjet janë të rëndësishme. Mirë po, a do i votojmë ne ajo në varet, siç thash në fillim, prej programit tonë dhe prej cilave ne ju japmi prioritet. Një gjë e tillë ka ndodhur. Pastaj, nëse kishte pas një strategji se si do të përfundojnë deri në fund dhe çka pas rrëzimit të qeverisë, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Opozita tjetër, VV dhe LDK, qysh në fillim na kanë anashkaluar neve si opozitë. Prandaj ne kemi vepruar me këta 12 deputet që jemi prej fillimit, ne kemi thënë se do të marrim pjesë në seanca, do të diskutojmë, do të grisim çështje, debate parlamentare, do t'i përdorim gjitha mënyrat të cilat janë të përcaktuara me rregullore të kuvendit, që ta kontrollojnë qeverinë dhe në këtë mënyrë ne si Parti Socialdemokrate do të çojmë përpara apo shqetësimet e qytetarëve për të cilën edhe jemi votuar edhe jemi në kuvend. Zoti Zyga, replikë për ju. Po, gjithsesi, pjeri referohem vetëm një fjalës të saj kur tha se çdo ligj është i rëndësishëm. Nuk pajtohem, sepse ka ligj edhe jo vetëm të pafavorshëm, por ka edhe shumë të rrezikshëm e të dëmshëm. E konsideroj ligjin e fundit për ligjin për dialogun është mëse përveç është i kohët, pas sa është i kohët është edhe rrezikshëm, sepse përbindjen teme, po jo vetëm time, sigurisht të subjektit, nuk duhet të ishte një ligj i tillë. Domethënë mënyrën çysh ka ardhur, mënyrën çysh ky subjekt politik ja ka mundsu prurjen e ligjit, aq më keq që është thirrë në emër të investimit, sponsorizimit të ligjit, domethënë ka ligje të dëmshme. Ka të dëmshme, po ne mund t'i ndalim, nëse ne mendojmë falë si opozitë që janë të dëmshme, tash fillim, ne mund t'i mos i votojmë, me numrin që e kemi të deputetëve prej 58 deputetë e opozitës. Se votojmë të një ligjë që e ke pru ti. Deri sot kemi qenë bashkë në negociata me Serbi, veç lutem të se formulova as arsyeën se kjo ke diskutim, ke replikim ja se çka thua ti. Ke parasysh për një ligj për cilën nuk është ligji i PSD-s. Po neve është i rëndësishëm. Mirë. Edhe e ke votu. Po e kam votu. Unë e bojkotoj edhe kundërshtoj edhe reagoj me mënyrat më të mira të mundshme me ndalu. Sikur që është forma edhe në kushtetuese për aq sa kemi besim dhe sa kemi mundësi me shfrytzuar si mjete demokratike. Prandaj po them, ndërsa sa përket forma të tjera, paraprake që pas ka qenë dallime të mëdha, sidomos të rezoluta. Rezolutat na dimë efektin e tyre. Nëse krahason ti një rezolut për me shkarkuar një ministër në rrethon tjetër, ku është vetëm pas debatit, pas skandaleve, është rrethon e re kur ti me pretekst erxon qeverinë. Kjo qeveri e ka prunë me më shumë se 2 muaj vonesë buxhetin e vet. Pse ti rrim na 24 orëshën e fundit ja aprovojmë buxhetin. Kët aprovim, kët pazar, kët marrëveshje, dashur të thojmë fsheht, dashur me kushte të hapura, ndas sido që e quajnë vet KPT-rit për cilën apostrofum, kjo është një dëm që ja ka shkaktuar, domethënë vend se të shkoj kjo qeveri, si opozita e ka angazhim, e ka përditshmëri, jo vetëm të deklaroj, po edhe në momentet e caktuara të shfrytëzoj. Po gjithsesi thash, jo vetëm mënyrat në kuvend, jo vetëm votimet, po janë edhe bojkotet, janë sidomos kundërshtimet aktive, edhe jo vetëm në kuvend, po janë aktivitete simbolike, në pjesëmarrje në debatë, në diskutime. Ndërsa se përket skema pensionale,
një argument ose një obligim ligjor që e ka qeveria, ti mund të mbështetësh, po jetë që kusht për cilën qeveria e mirëpret një kusht që e ka obligim. Domethënë kjo loja me kushtet, unë gjithnjë tham kështu, ligji për negociata është ligji Hashim Thaqit, ndërsa kushtet, kriteret e PSD-s janë interesit, janë të pushtetit, në këtë rast qeverisë, konkretisht aleancës. Domethënë me dy karta e ka mbyll një etapë, i ka deponu edhe i ka qitë kritere PSD-ja të vetat. Këto duhet ishin kritere minimale të qeverisë, po jo kushte ti me pas jetë gjatësinë qeveria. Minimumi me këtë veprim që e kanë zgjatë për një periudhë që tashmë nuk po dihet. Jo vetëm derisa të jenë numrat, po derisa të ka qëndrim të hapur, e në rastet më të këqija që po ndodhin për ditë, PSD-ja po bën një shërbim në funksion kësaj qeverisë. Kur e kemi parasysh majorancën që ka, është bashkëpunimi ose përbërja e majorancës përfshi aty PDK dhe subjektet nismen, për cila subjekte na dim të kalumen e tyne, na dim edhe interesin e përbashkët që i lidhën në majorancë pse ekzistojnë këto në pushtet. Domthonë disa prej kritereve që i ka kushzu, këto kanë qenë një minimum për cilën qeveria në një debat, në një diskutim, në një rezolutë do duhet përfshiheshin, po jo të qenë kusht për me vazhdu mandatin qeveria. Po një bojkot i tillë, siç po e bën LVV-ja dhe LDK-ja, që për mu po më vije keq që në këtë debat apo në këto po e diskutojmë vetëm rolin ndërmjet opozitarve, ndërsa jo opozitën karshi pozitës, po që do duhet ishte ashtu, mirë po për fat të keq ne po mirë me vetë-vetën opozita, që do të ishte... A i konvenon kjo pushtetit realisht për derisa dy parti opozitare merren njëra me tjetrën dhe ju me... Po, normal që i konvenon pushtetit. Pushteti është shumë interesum që ne të jemi në këtë gjendje si që jemi. E thash, qysh në fillim jemi anashkaluar nga bisedimit që i kanë bërë LDK dhe VV. Neve si PSD asnjëherë nuk jemi ftuar në planet që i kanë bërë këta. Po e marr një shembull apo një dallim prej opozitës së kalume. Vetëm pak. Po ju e dini, kemi dorëzuar tash mos them sa herë kemi thënë që i kemi dorëzuar 12 nënshkrime, shefi grupit parlamentar, Dardan Sejdiu i ka dorëzuar te opozita më e madhe me numër që është LDK, te Abdullah Hoti, dhe ato nënshkrime janë. Nëse ne kemi dhënë nënshkrimet, ne jemi për rëzimin e qeverisë në momentin që bëhen numrat, sjellet mocioni, këta nuk po sjellën mocion në mosbesimi. I përket opozitës më të madhe, gjithsesht subjektit më të madh opozitar, që të punojnë këtë drejtim dhe të sjellën mocionin e mosbesimit dhe ne të votojmë. Kjo është që ka ndodhur deri më tani, ndërsa pata ato që deshta ta them është se në mandatin e kaluar, unë kam qenë deputete në mandatin e kaluar, edhe e di se si kemi funksionuar si opozit, kemi qenë të bashkuar, dhe e dimis që për sa kohë gjatë demarkacioni nuk ka kaluar, duke pas parasysh se kemi pas një strategji të veprimit, ne nuk kemi shkuar as në për komisione, nuk kemi punuar, nuk kemi shkuar në udhëtime zyrtare. E sot çka ndodh? Deputetë e opozitës gjithmonë i kinë në udhëtime zyrtare, opozitës tjetër, VV-s, LDK-s, i kinë në komisione parlamentare, nëse punon, jenë në grup punues të një projekt ligji, dhe çon përpara amandamente, votohen në komision. Cila është logjika që pastaj në seancë mos ta votojsh amandamentin që vetë ke propozuar? Për mu kjo është... Për faktin që deklaroj, se gjithë një për referohen deklarata aftyneve, sa për opinionin lutem me kuptu diçka këtë diskutim tonin si opozit, është tema që keni zgjedhë ju edhe jemi të ftuarit ne këtu. Nuk e kemi zgjedhë na subjektin PSD të bëjnë debatin. Jem të trajtu temin opozitarizmi, prandaj kritikat tonë janë në mënyrën se si përbëjmë. Ose thonë ma mirë, tu i adresu disa peshqyështje që dijen edhe shkaktarët, po jo çdo herë publikisht janë. Andaj, të deklarimi i kolegës këto se kemi qenë në mandatin e kaluar. Po, ke qenë përfaqësuese e subjektit vetëvendosje. Prapë ke besimin e qytetarëve për subjektin vetëvendosje, po është ndryshim i kësaj, në këtë rast i PSD-s, i këtij formacioni për cilën kanë dalë në mënyrën që kanë dalë individualisht e kanë kriju ose kanë bashkangjit një subjekti politik ekzistos për cilën ka qenë i dështuar për shumë dekada. Tash fakti që këta kanë zgjedhur, këta janë ndryshimi. E tha kemi zgjidhur metoda të tjera me bë opozitarizëm ndryshe. Fakti që ke vendos pe opozitarizmit të shëndosh, në kuptimin aktiv të angazhimit, ke vendos me kalkulu forma të tjera të bërjes opozit. Këtu është dami i fillestar që i bëhet. Fakti që tha nuk kemi ftuar në planet që ka bërë LDK-PDK. Nëse pas mi pas plane dhe iniciativa si opozit, në deklarimin paraprak të uajnë tha që ka pas vendime ad hoc.
O kemi pas plane opozitarizmi, që pas mi ftu, ose pas mi pas vendimet të njanshme, ose të qastit për cilën tha ad hoc. Në bisedimet që i keni pas, nuk na keni ftuar. Jam interesuar me dalë të një diskutim për mënyra e qeverisjes, dy fjali i shkuta prej deklaratës së kryeministrit, kur tha njerëzit më të diskriminuar kanë qenë ose janë të akës, për besos shqetësuese. Këto janë apetitet, kjo është prova që i qitet kësaj detyre që ka marrë mision Aleanca në këtë afat, në këtë mandat për cilën për realizon me gjas, me përpikmeri, se pi plotson ambicet e veta të ngushta, apetitet e një subjekti për cilën e pas ka pas për qëllim, jo menaxhimin e paras publike, qeverisjes, avancimin çështjes, se në rubrikën e mëparshme e ngumë edhe një stabilitet financiar të Kosovës, a kem avancim? Se stabilitet për me rujt një gjeni me punësu militante, diçka sikur që ndodhe në atë institucion, kjo është mënyra e kësaj qeverisje. Punësimi militant dhe realisht do t'i zypa ka ndodhe në komunën e Prishtinës, kur edhe vetëvendosje ka pas pushtetin aty realisht. Është folur në atë kohë nga opozita tashmë, nga Partia Demokratike e Kosovës, që ka akuzuar realisht komunën e Prishtinës për 500 militant të punësuar në komunën e Prishtinës. Nuk është lajm më realisht. Një prej të punësuarve në mandatin në Prishtinë kam qenë unë. Kam qenë besimin dhe angazhimin që më ka dhënë organizata, qoftë si drejtor, qoftë si i angazhuar para kontrata shqiptare. Sa përket numrit kontratave, është keq përdorur nga mënyrën e bërjes të opozitë të tjerëve. Fakti që mandati i një kontratës është 6 mujore, në secilën vazhdim e kanë cilësuar si numër të kontratave. Nëse unë kam qenë për disa muaj me vazhdimsi çdo 6 muaj, është cilësuar si numri i kontrata për natë kohë, është luajtur me shifra për numrin për cilën po flasim. Po, ka qenë për të përcaktuar një pozita, qoftë këshilluese, qoftë në pozicione drejtuese këtë rast. Ka punësuar nga vetëvendosjet që kanë mbetur akoma në komunën e Prishtinës. Me kontrata të rregullta po flas. Nuk mund t'i cilësoj asnjëri se po flasim për kontrata të rregullta, për ato me kontrata për cilën e menaxhon, tash nuk e menaxhon më subjekti vetëvendosje komunën e Prishtinës. A kanë mbetur njerëz? Po këtë pyetje nuk e marr përgjigjen dot sepse nuk jam as menaxhem as mbikëqyrje. Sidomos për faktin që po flasim për identifikon vetëm si vetëvendosje, nuk më thon sepse mënyra menaxhimi për të parit komunës. Kur kemi qenë bashkë po. Po, nuk po mohet qenë të bashkë. Unë e pranoj edhe kam qenë i angazhuar jo vetëm në një orar të rregull, po kam pas mbi ngarkesë në orar për në emër të ndryshimit që ka premtuar dhe që ka pas angazhim edhe për cilën është e konstatuar që ka sjellë një ndryshim qeverisja vetëvendosje në mandatin e kaluar. A ka degradim është pyetja këtij nivelit, kësaj menaxhimi tash, për cilën është përgjigje edhe qytetarëve dhe jona po. Ka një kthim mbrapa për një periudhë minimum një mandat. Do të thotë jemi gjendja aktuale e menaxhimit të komunës Prishtinës është para se me marrë vetëvendosje. Që nën kupton ka keqësi gjendjes, po ka edhe keq përdorim të mënyra jo vetëm fondë për cilën ka pas lëvizje vetëvendosje edhe prononcime publike, po sidomos adresim të çështjes të organet e ndjekjes së hetuesisë, për secilën prej shkelëve do të adresojmë. Për këto sapo thoni ose që është thonë kalumen, jemi ballafaqur edhe me mekanizma drejtësisë. Për secilën akuzë kemi pas adresën në drejtim tonin, qoftë për dyshime, qoftë për mundësi tjera keq përdorimi. Kemi pas 24 orë monitorim dhe mbikëqyrje të organeve tjera. Edhe kemi qenë deklarativisht, publikisht, kemi thonë e ftojmë dhe mirëpresim secilin mekanizëm shtetit që e kontrollon punën tonë dhe keq përdorimin e mundshëm eventual që unë më çon këtë rast, për cilën gjatë mandatit nuk e kemi asnjë njëri vetëm të arrestuar ose të marrë në procedura si dyshim. Ndërsa me momenti ku nuk është vetëvendosje, është shumë zu për disa herë ky rast për cilën për rastit parë një zyrtari përmet marrje që u ke publike deri te secili rast i lëshimeve, qoftë në inspektime, qoftë në leje ndërtimi, qoftë në mënyra të tjera për cilat sot gjendja është e degraduar sa përket mënyrës qeverisës, po këtu shkaktori dihet se ka filluar me kryetarin, jo pse ka ndruar subjektin, po pse ka menduar që po avancon interesin e qytetarëve për interesin e Prishtinës që ka marrë mandatin u bë paterist këtë rast e hashim thaqë drejt për drejt në mënyrën e bashkë menaxhimit ose bashkë rrugtimit me Fatmir Limen. Çka ju desh kryetari i Prishtinës kur e ka mandatin përmes qeverisë, për cilën spajtohem, jo pse është kundërshtar në këtë rast ose subjekt tjetër, po pse ka mënyrën elementi parë është braktisja ose tradhtia që ju ka bë votës qytetare, hapi i dytë është tradhtia që e ka bën në nivel në emër të avancimit të interesit strategjik që quhet Kosovës, e ka bën një shkapërcimin e dytë për cilën është përgjegjës për gjendjen që po degradon komunën e Prishtinës. A bën vetëm këtu pak të ndërhyj, mu po më habit fakti që për një kryetar me të cilin edhe ka punu vetë dhe ka thonë fjalët më të mira, deri në fushatën e fundit që e kemë bërë si subjekt politik kur kemi qenë bashkë,
Dhe tani në momentin kur shpendameti nuk qenë ka vetëvendosje, mrenda natës që në ka bërë i keq, mu seriozisht po më habit fakti. Ne vetë kem qenë ata që në fushatën e 2017-ës, na u ka thënë prej lëvizjes, që në gjdo të bem të marim shembëllën që në shpendametit në Prishtinë. Normal që ka qenë bashkë me lëvizjen vetëvendosje, mirë po, tani në këto momente, deri sa... A ka dalë nga programi cilin e një pajtuar? Në me sa e di, është 100 pikëshi i programit të cilin e ka paraqit të shpendameti para qytetarëve dhe është duke implementuar atë program. Më lejoni që pak të kyçëm sa i përket funksionimit kuvendit dhe ne si opozitë. Megjithatë, para se të përgjigjen këtu, doja një pyetje, zoti Zyba më herët tha se ka hapësirë për bashkëpunim. A mendoni që në të një të ardhmë të afër do të bashkëpunoni me vetëvendosin realisht, apo shkatruar gjithçka? Ne jemi të hapur për bashkëpunim. Ne jemi të hapur për bashkëpunim, sidomos me partitë opozitare. Zoti Zyba do të bashkëpunoni me PSD-n edhe pas gjithë kësaj që ndodhi, këtij divorci të madh? Po, tash divorci ka ndodhur, ju referu disa fjalëve të mia për që pas kanë. Unë nuk thash asnjëherë që shpendameti ka qenë mandatin kemi bashkë qeverisë, si vetëvendosje me pushtet në Komunë Prishtinës. Unë thash, ndryshimi që e ka bë votës besimit qytetar, është degradim i radhës. Kjo avancimi në emrin të delegacionit shtetëror. Domethënë, i ka bërë shpendahmetin, këtë rast kryetari i Komunës Prishtinës, dy hapa larg interesit qytetar, kur ka ardhur në vetëvendosje dhe ka qenë kandidat potencial dhe ka marrë mandatin, e kalon vendin e punës si mësimdhënës, si edukues i breza. Fakti që ka hek dorë për punës dytë, e ka ardhur në punë primare, sot nuk e ka punë primare. Nuk jam të fol për mandatet patë edhe jo prej meje në këtë rast, unë referova opinionit qytetar, edhe mediatik, për vlerësimin e punës mandatin e parë shpendametit. Ne jam të fol ka dalë për mandatit që ka qytetar. Nuk jam të thonë shpendametin, nata ka po të kesh shpendametin. Pa jo shkryetar tani, pse po thoni ka dalë për mandatit? Mirë, për besimit që ju ka dhënë se mandatin në kupton me besimin që e merr drejt për drejt besimin. Po e ka marrë besimin, po e ka tralltuar se ka marrë votën si vetëvendosje, sot nuk është vetëvendosje. Unë që të hallë kam qytetarët nuk e kanë adresë. Trasti është nëse programin që e ka paraqit para qytetarëve, jo para qytetarëve, edhe nuk e implementon atë program. Jo. Dakor. Për cilat do më flisni? Po flas për cilën jo vetëm se ka ndryshuar subjektin, për cilën e ka një arsyetim në momentin kur vetëvendosja ka deviju, ka ndryshuar. Preteksti nuk e ka ndërtuar argumentin as më pak. As preteksti se ka ndërtuar. Shkasin që më thon ndrova subjektin, e kur e ka ndruar me arsyetimin, bindet pas kanë qenë për pushtet qendror, për cilën pi referohemi na gjithmonë. Programi është i njëjtë sali që ka qenë, e din shumë mirë. Programi 100 pikësh që ka paraqit para qytetarëve shpendameti është i njëjti. Programi nuk ka ndryshuar. Ai programi është duke pa. Jo, është duke u zbatu, edhe pse nuk jam çështje se nuk jam as për Prishtinë që më i ditë, nuk jetoj në Prishtinë, edhe nuk kam çështje shumë në komunën e Prishtinës, po me çaq informata, jo me çaq informata që kam, po janë duke implementuar pushtetin, mandatin kryetari edhe me kushtetute ka drejt për drejt për qytetarëve, po përmes subjektit. Nuk kanë vendosur qytetarët me peticionin më marr mandatin, fillimisht ai me fitu një mandat tjetër, ose me hini sfide, një vot besimi, nuk ka shku shpendametit e vot besimi. Minimumi do duhet ishte jo vetëm ndërheqje, po është një vot besim për cilën e ka mundësinë me kandidaturën që është potencialisht përmes një subjekti, që thash i dështuam i ka hershëm, fakti që nuk po ka vendosur me tralltu, është tradhtia e parë. Delegimi, udhëtimi në nivel qendror. A ka qenë tradhti kur ka ardhur Donika Kadaj tek VV-ja? A Donika Kadaj e keni cilësuar? S'po di që me thonë me çfarë epiteti kur ka ardhur në lëvizjen vetëvendosje. Lutem, e keni mirë për, unë e di se si është. Edhe ardhjen tonë, edhe secili qytetar. Unë kam qenë prej fillimit të marr prej. Tash dallon me orë me bë kontributin dhe me bë domin, shpendameti me bashkëpunëtorë të ngushtë, përfshi dhe ty, ku ka ardhur në emër të kontributit. Sot ka shkuar në emër të domit. Është u bë dam, edhe nuk është dami, veç vota e qytetarëve drejt për drejt me çet mandat, po vazhdon. Qytetarit intereson apo implementon programin dhe apo e rregullon jetën dhe apo mban besimin. Kushti i parë në demokraci është besimi. Besimin e ka tralltuar. Nëse është mangë me të fjallën tradhti, zëvendësova me një fjallë tjetër se duket e vrasht, po nuk është e vrasht, është fjallë e fjallorit, është fjallë e përshkrimit bukfal shqip, nuk më me cilësuar ndryshe, është tradhti. Edhe sido që të interpretojmë është tradhti e vetë kryetarit për besimin që e ka marrë. Unë e mirë pres kandidaturën, kuptimin e një garës në tarmen.
Po nuk e arsyetoja sot, nuk e kam illnimin, po e kam shqetësimin qytetar që ka fillu mu bo lëvizja vendendosje prap opozit e mirë fillt për me luftu një të keqe që ne pas me vendos me një mandat. E ka morë mandatin, unë ndihem keq, përveç që i tradhtun nga mandati që e kanë marë individualisht se cili, po ne emet një subjekti që e kanë avancu kështë këta, e këto ka pasojat funksionimi nivel lokal me qendror. Po të ishte shpendi, nivel lokal, nuk do të kishte, vetëm një fjali, nuk do të kishte një mandat si i delegum i kuvendet me votat për cila nuk i ka asë gjysmën, me 59 vota. Një njëri që nuk është pjesë e kuvendet, po merë mandat me shku me negociu edhe teritorin këtë rastin përsa po flasmi. Sa do që me legja në me përkufizu, po me qenë se i e bo argat i presidentit, i cili ka dalë për konizave shtetërore, kushtetuse, i njëti është rrezik me pas se rreth vetes ka marrë individ, të dikushëm dhe të dalëm për lëvizjes, që është fatkesi e jona si organizat, po njëhet është dam të qytetarët për cilën e kanë ndërtu shpresën, motivin për mu angazhu, Se nuk ju tha Donika ka dajt bujupit kuren nga AK-ja në vetëvendosje, jo nuk mundesh me ardhë se mandatin e ke fitu se AK. Përfundoje mandatin në AK, pastaj në zgjedhjet e 2017-ës eja edhe garon në subjektin e lëvizjes vetëvendosje. Nëse nuk e din, po ta veçoj diçka. Jo, e di shumë mirë, e di se kom qenë pjesë e lëvizjes prej vitit 2010 dhe i di gjitha publikisht një arsytim se ke dalë për lëvizjet vendosje. Cila ka qenë? Ndëgjar, i kemi dhënë arsytimet, unë nuk po du ndëgjar. Nuk po e du parlamentar që ekziston sot na e kemi, jo, përmes meje, ne e kemi dhënë sqarimet, i kemi dhënë se jo jemi jashtemës. Unë kisha dashur sepse një subjekt opozitar ka deviju rrugën, ka deviju, jo që pse ka rishqyrtu, po ka deviju. Se avancimi në thojza i si progresive, si produktive. I dini shumë mirë. Po nuk po duhe në atë temë, të futem duke pas parasysh se për neva ajo është e përfundume. Po si që e dini shumë mirë se si kanë ndodhë, se si kanë qenë rrethonat sidomos në Gjilan, në kohën kur unë e kom qeveri, faktikisht kur unë e kom qenë kryetare e qenës lëvizjes dhe vendosje, po nuk dua të merrem më me atë ko për arsye se për neve është e përfundume edhe për mua. Nëse ki një arsytim vetëm, po flasme si subjekt. Unë po dua dalë të funksionimi i kuvendit. Po pikërisht. Po, ne si opozit, funksionimi i kuvendit, unë kam një kritik shumë të madhe për kryetarin e kuvendit, zoti Kadri Veselin, i cili në këtë mandat nuk është duke udhëhequr apo nuk është duke funksionuar kuvendi ashtu si do duhet ishtë të funksionante. Duke pas parasysh se seancat, kemi seancat që ka fillon ndështë para 2 muje, 3 mujve, ende vazhdojmë, nuk kemi ditët e caktuara, sikur se ka qenë si regull që e ejtja dhe premtja të jenë ditë kur ka seanca parlamentare, dita e hënë e martë edhe e mërkurion ditë kur mbahen komisionet parlamentare, pra ndaj ka humbur funksionimi, unë pajto me këtë që kuvendi nuk është funksional. Nuk është funksional edhe për shkak të pozitës, sepse me qenë se pozita ka numrin e vogël të deputetëve, po edhe ata deputetë që janë pranishëm në seancë nuk janë të mjaftueshëm, nuk janë të gjithë prezent në seancë. Prandaj një gjë e tillë unë pajtohem plotësisht ky kuvend duhet të shpërbëhet, duhet të vijë një kuvend tjetër, duhet deputet tjerë për arsye se nuk është funksional. Ne derisa nuk i kemi numrat, pra po e potencoj, nuk i kemi 61 deputet për mocionin e mosbesimit dhe kësaj qeveri që ta votojmë, ne do të funksionojmë këtë mënyrë si kemi funksionuar deri më tani. A do të ngritë ndonjë mocion i ri ndaj qeverisë mosbesime? Mocioni sa është i mundshëm është edhe kjo edhe për publikën. Ende nuk janë numrat e mjaftueshëm që mocioni me qenë procedural dhe faktik. Përveç që është ligjore, drejtë edhe me rregullore dhe me ligjin në fuqi, ngecja është vetëm se nuk janë numrat adekuat. Përsa nuk i ka numrat, mazhoranca e shumicës që do duhet ishte, nuk i kemi edhe na për rrezim për këtë mocion të mundshëm për cilën e potencion. Po për neve është kjo mënyra të bënit opozit, kjo dallon sepse mungesa një antarit kryesisë, për cilën ka marrë prap mandatin dikush nga këta përfaqësues, ka marrë në emër të lëvizjes vetëvendosje, ka qenë renditur në fillim të listës, ka qenë në kryetare mandatin e kaluar, kjo është Aida Dërguti. Unë nuk kam averzion, nuk kam situatat pakëndshme me Aidën, po kam ndjeshmëri të madhe për cilën menaxhimin
e kuvendit e ka në dorë si përfaqësues e vetëvendosjes. Nuk kem përfaqësues për shkak të interpretimeve, hapësinës ligjore se kushtetuese që ka vënë zonja Bujupi është me vota të vetëvendosjes në akë, siç e tha zonja Baftiu. Jem të folur për funksionimin e kryesisë, për cilin referu edhe fjala se për këtë rast mënyrës menaxhimit kryetarit. Kryetari i kuvendit, kryetari është përgjegjës. Kryetari i kuvendit është përgjegjës, po fakti që i ka mbështetjen me vota në rrethot e caktuara, të marrë për bazë anëtarët përfaqësues të subjekteve, për cilën tashmë e ka këtë rol PSD-ja si mbështetëse, si ndihmës edhe e kuvendit, po edhe qeverisë rrjedhimisht, që kjo është kjo ngjecje është si opozitë. Po të ishte në funksion të opozitës, përfaqësuesi ose nënkryetari i kuvendit, do të duhet të ishin disa iniciativa për cilën edhe si anëtar e kryesisë do të kishte iniciativa në kryesi, e sidomos në menaxhim ose në rrethona tjera. Prandaj po, për Kadri Veselin nuk diskutojmë na sepse e njohemi, sepse ka dëshmuar mënyrën e menaxhimit, po shqetësimi jonë është mënyrën se si po bëhet kush po është në shërbim të tij. Sepse kush është në shërbim të tij? Subjekti PSD me mekanizmat që i ka kriju, që i ka marrë si besim qytetarë në lëvizjen vetëvendosje. Edhe anëtarja kryesisë. Juve si duket më tepër po ju pengojmë ne sa lese sa po ju pengon PDK-ja apo koalicioni pa. Aktualisht keni ndikimin më të madh sepse rolin e keni marrë më aktiv. Ne jemi një larg një hap, një distancë me Kadri Veselin për faktin që PSD është mes nesh. Ky është Bini numrat. Bini mos mocionin mos besimit. Të ejtën thirrmi seancën edhe rrëzojmë qeverinë. Nëse falë me absurditet këtë farë punë, nuk është qashtu. Veç kje parasysh, na i dim, jem vedishëm që aktualisht nuk janë numrat. E ke pas momentin e zë... Jeni të punu me i ba numrat? Po gjithsesi. 58 janë prej fillimit që 2 vite i ba në qeverisje. Që është ndryshime që me thonë në njësoj procedurën? Kjo qeveri, këtë javë do t'i sjellmi numrat, këtë javë do t'a bëj mocionin që 2 vite jemi duke biseduar këtë çështje. Nuk është kohë në mandatin afat diavosh, nuk kem të thonë asë një moment si afat kohor, ne jem të thonë si mundësi vote, ne jem të vedishëm, e hudhen mocionin, s'ki drejt 6 muaj, do më 6 muaj është gjatë i kësaj mandatit qeverisë. Shkun që gjatë 6 muaj, po u bënën 2 vjet, po shmamin është ata provosh një herë, po besoj që ka edhe deputet tjerë që nuk janë të kënaqur me këtë qeverisje, nuk shkun 6 muaj. Në shkrimet e keni thoj keni deputuar si subjekt tjetër opozitar me numra aktual në kuvend. 12. Kje parasysh po i paske adresu të LDK-ja, si fuqi e vota në kuvend, po si subjekt politik është vetëvendosja para ende, në këtë që jem certifiku në si subjekt i parë politik. Dakor, te paske gjithë LDK-n, po thuma efektin e shefi grupit parlamentar në një debat. Edhe në nënshkrimin, edhe gatishmërinë dhe votimin, ne kemi pas një moment faktik, një moment një ndjeshmëri të shpejt në procedurë, me apo pa dashjen e qeverisë, ka qenë mos votimi në buxhet shtetëror. Nuk shkon qeveria në zgjedhje nëse nuk votohet buxheti, dim shumë mirë. Me çfarë shtetime keni votuar çka? Jo, na e kena votue, sepse kena bë 4-5 kushte, cilat kushte shumica janë plotësu. Ju e dini shumë mirë se kjo qeveri ka sa 22 ministra, e ka 100 zavens ministra, dhe ne kemi vësi kusht ligjin për qeverin i cili do t'ja ndaloj se cilët qeveri që do t'vije. Që ki kusht ligjin pa i mandati pa i vazhdojnë? Jo, është duke u punuar në këtë drejtim, shumë shpejt do vjen ligji për qeverin. Me pas përzuti momentin e ndishëm, po, nuk kaloj ligje se janë interesi ma jetë reforma pensionaleve që është fillu është duke u punuar. Këtë këto janë mënyre bashkëpunimit juve me mazhorancën. Janë plotësimet kushteve... është mënyrë e opozitarizmit konstruktiv, si që ceka në fillim. Vesh pak, roli opozitës me ndryshu qeverinë. Pra së është e korektushme. Po deri sa nuk mundesh me ndryshu, sa li nuk mundesh... Në momentin ku provon skandale, se ku që ke rasti i përditshëm, i ndërmarjeve, se këto efekte i prodhon qeveria. Me mekanizme që i ka shtetëror i parandalojnë. Gjitha qeverit... Mos jam nistoj as kalume se jo, nuk jam nistoj gjitha qeverit po thuj se kanë punu dhe kanë vepru njësoj, po kjo qeveri ma haptas po i banë. Dhe një pyetje të fundit, me gjitha do të bëj për televizionin publik, kemi një ligj i cili po pret dhe për inate politike, në fakt si që është nuk po votohet. A keni ndërmend që RTK-n definitivisht ta votoni ligjin apo do të zvarritet dhe më tutje kështu, nga se opozita nuk po e voton, po dhe një pjesë e opozitës realisht. Realisht ju befasut, zonja Baftiu, kur erët në RTK në çfarë kushte punon televizionin publik? Unë në RTK3 nuk kam qenë RTK3, po në RTK1 ishim po, dhe RTK1 nuk është ish ma mirë se sa të reshi. Thëmë drejten, me këtë çështje më tepër, ne kemi antarën e komisionit për media, e dini, që është Shqipe Pantina,
dhe më tepër është marrë me këtë çështje, unë që po besoj se të shohmi, të diskutojmë. Zoti Zyba e di që nuk e marrë... Me përgjësimi i termit ligji për RTK-n, përkundër që nuk jam marrë, kom pas interesim, nuk e mboloj me komision, për ndryshe jam marrë, sepse ka pas debat. Përveç debatit ka pas edhe një form, një verdikt që ja ka dhënë kuvendi mënyrës, po kem parasysh diçka, po bëjmë fjalë për mënyrën e pagesës. Ky është shqetësimi, mënyrën e investimit. Megjithatë ajo është ka shkuar kohë gjatë për të definuar dhe janë pajtuar gjithë anëtarët e komisionit që kjo do të jetë. Çfarë po ndodh tash është çështje politike që nuk po zgjidhet përfundimisht fati i televizionit publik. Fati i televizionit Kosovës vendoset si mekanizëm me prioritet, nuk është ardhur deri tash. Qoftë me çevizë e kaluar, po në mënyrën e këtij ligji ose ngecja, ose defekti, ose ankesa që kanë ardhur përmes sindikatës, po pse jo edhe përmes punëtorëve të tjerë që janë aktiv, sidomos ata që kanë mandate më herët, kanë mënyra të menaxhimit me RTK-n, shqetësimet i kanë adresuar te subjekti jon. Po për mua personalisht, mënyra se reagimi ka ardhur vetëm te kjo e fundit, te diskutimi si ligj për mënyrën e kompenzimit edhe format e menaxhimit si paras publike. Unë kam rezervën për këtë mënyrë, sepse nuk mendoj që duhet të vazhdoj në mënyrën që ka vazhduar RTK deri tash. Ne si vetëvendosë kemi pas kundërshtimet tona me politikë bërjen e këtij mediumi, për cilën paguhet prej buxhetit të shtetit. Qoftë drejt për drejt ndikuar, qoftë indirekt tash. Kjo mënyrë, për shembull, kemi pas aktivitete simbolike, edhe punësimi, edhe adresimi dhe politikat nuk janë të paanshme. Këtu tashmë dihet, na para se me dal publike këto i ka paraprirë RTK-ja. Ne kemi pas aktivitet simbolik, është quajt mediumi, është quajt për RTK-n, është quajt ikonatave. Ka pas një farë punësimi para prak, për cilën është ngop me numrin enorm. Megjithatë pavarësisht kësaj, realisht me këtë ligj, cili është votuar në komision dhe është përkrahur në farë forme, me atë sa kemi arritur të shohim që e pavarëson realisht RTK-n nga politika. Kjo është ndoshta esenciale. Keni parë dhe a do ta shqyrtoni nga se gjithë punëtorët e RTK-s sigurisht janë nangët se çfarë do ndodh me fatin e RTK-s. Sigurisht që edhe zgjidhja duhet vi prej kuvendit edhe sa më shpejt që është e mundshme. Po kjo pas një debati të mirëfillt. Unë veç për referona reagimit të shefit grupit parlamentar të PDK-s, edhe qëndrimit kur thotë unë nuk kam asnjë interes aty, po RTK-n po. Veç pak ditë më vonë dul një interes i motrës, sana për cilën nuk po mirë. Interes i gjithë, interes publik është. Interesin publik, mos ta kthejmë në intereset grupeve ose të individëve që janë të punësuar këtu. Prandaj duhet sa më shumë të ketë filtra pak më shumë për faktin me qenë më i përsosur, sepse po synojmë edhe integrime edhe avancime. Nuk mund integru nëse transmetuesin këtë rast publik. Veç si transmetues, po them si opinion që shërben qytetarëve, nëse nuk është nivelin e duhur. Do të më përcjell edhe me financa, për cilën si ka mungu besoj, po mënyra menaxhimit për neve është shqetësuese. Ju falenderoj shumë që gjetët kohë për diskutuar për rolin e opozitës në shtetin e Kosovës, realisht në kuvendin e Kosovës. Dashur shikues, do të ndjekim bllogun e shkurtër të lajmeve, të orës 16 kemi dalë pak nga termini, megjithatë ishte një debat i frytshëm, besoj që ja ka vlerëtur.